Gjeniu i vogël, spektakli i talenteve shkëlqyes të interpretimit të këngës në televizionin Klan. Konkursi i emocioneve të të vegjëlve dhe të rriturve fillon audicionet. Edicioni i 5 kërkon një tjetër fitues, një tjetër zë, një tjetër super talent, si Dorina apo Laura, dhe si të gjithë ata që përjetuan emocionet e kësaj magjie, nga Shqipëria apo Kosova, Maqedonia, Mali i Zi, apo gjithë diaspora. Fëmijë që ëndërroni të jeni yje të ardhshëm të muzikës dhe televizionit. Mos mungoni në shansin për të fituar çmimin Gjeniu i Vogël 5. Gjeniu i Vogël po afron. Ju mirëpresim të premten në datë 18 janar, ora 10, në sallën e qendrës së rinisë dhe sporteve në Prishtinë.